Jemi rikthyer në studio, po flasim për ngjarjen e rënd, tragjedinë e ndodhur në Shkodër, të vrasjes së tre fëmijëve, pak të majsa dim deri tani, dhe të vetvrasjes së nënës Alma Arazi, cilët janë hedhur në urën e Bunës. Detajet të tjera shpresojmë të dalin në ditët në vijim. Ndërkaq, na është bashkuar në panel edhe psikologja Denada Toçe. Mirëmbrëma Denada. Mirë se erdhe. Dhe ti mund të na ndihmosh, sepse të paktën profilin, një profil të gruas, të ndjerës, Almës, nuk kemi arritur ta bëjmë deri tani. Pra çfarë mund të themi për shëndetin mendor të kësaj gruaje që bëri këtë akt makabër? Se e tha dhe Ina në nisje të emisionit, depresioni nuk të bën agresiv, pra të ndërmarrësh këtë akt, pra të vrasësh tre fëmijë dhe më pas të vetvrasësh dhe vetë. Nëse do bëje një profil të saj? Po, nuk kemi shumë detaje nga profili dhe nga dinamika e saj e jetës përditshme për të kuptuar nëse kemi një depresion me natyrë psikotike deri në derealizime, saj natyre të mund të marrësh akte ku në një mënyrë apo një tjetër të gjenë forcën, ose dobësia është kaq e madhe sa të vrarë veten ose të vrasë fëmijën dhe pastaj vrasë veten gjithë bashkë. Është një çik, është pak histori, një çik, do thosha, ka një mister aty brenda, jo për t'i dhënë misterin e, po ka një ambiguitet, një gjë të paqartë në raport me aktin e bërë, aktin e kryer. Ato që janë të fushës së kriminologjisë mund të analizojnë akoma më mirë se si kryen krimet e ngjashme të kësaj natyre, si mundet një nën të marrë jetën e vetë pastaj ose të marrë njëkohësisht dhe jetën e tre fëmijëve. Sa të shpeshta janë këto ngjarje dhe cilat janë arsyet që shtyn më së shumti ta bësh një ngjarje të tillë. Unë hedh ato dy tezat e mia, po janë pa diskutim hipoteza, që dy janë arsyet kryesore, ose arsyeja është me natyrë psikotike, kur njeriu arrin pra një derealizim kaq të fortë sa shtysa mund të jetë shumë e madhe që të ndërmarrësh një akt të tillë, ku ti vret një herë dhe pastaj vetvritesh, ose mund të krijohet një akt në grup. Dikush nga një panel që unë dëgjova thoshte që fëmijët mund ta kenë ndjekur nga mbrapa, po sërish aq të vegjël sa ishin, është e pamundur që të mund të bësh një akt të kësaj natyre. Dhe dyta është frika. Ku frika është shumë e madhe, mund të ndërmarrësh një akt kaq makabër, por nuk është akti që ti ndërmerr. Qëllimi mund të ketë qenë për të shpëtuar nga diçka dhe pastaj kthehet në një akt tragjik. Pra, janë një sër hipoteza, por këto të dyja më vinë mua ndër mend. Kur merremi me profilin e një individi në depresion, një individi që është në një gjendje të vazhdueshme depresioni, është një individ që shoqërohet me element që krijojnë problematika në jetën e përditshme dhe krijojnë një lloj disfunksioni në jetën e përditshme, që do thotë para një është pjesa e lidhjes me paqëndrimin, me situata dëshpërimi gjatë jetës përditshme ku shoqërohen me qarje të vazhdueshme, dhe në sy të njerëzve të tjerë ndonjëherë, po dhe vetëm, apo të fëmijëve, apo njerëzve që janë shumë të afërt me të, kështu që nuk e di nëse ne i kemi pasur këto arte. U fol nga familjarët dhe nga njerëz të tjerë që merrte edhe mjekime, por personalisht mendoj që jo çdo kush që bën merr mjekime është disfunksional në jetën e përditshme. Përkundrazi, mjekimi nuk e bën domosdoshmërisht individin që të jetë mos jetë funksional në jetën e përditshme. Duhet kemi shumë kujdes kur i analizojmë këto gjëra, sepse shpeshherë duke i atashuar pjesën e mjekimit, mendojnë që ky person është i paaft. Nuk është e tillë situata. Por nga ana tjetër duhet marrim parasysh që një akt i tillë nëse ka ndodhur, që ende tash kemi shumë gjëra për cilat do duhet patjetër të presim, sepse unë mendoj që është akoma një ngjarje në ndodhje sipër, jemi akoma ende nuk kemi të mbyllura shumë asetet e tjera. Një ngjarje e tillë, pra aktet e tilla nuk është se nuk vijnë nga gjendja depresioni madhore. Vijnë tash sidomos ku shoqërohet me problematika psikotike, derealizimi të ankthit shumë të fortë dhe të madh dhe kritik. Po kemi një ngjarje që e cila tregohet si një person që ka kaluar një dinamik të jetës të ditës atë ditë, një dinamik që nuk më korespondon, të shkosh të pish kafe me qetësi, te punata,
të mendoj se mos, nuk e dim si ka qënë natyra e konsumimit të kohës. Ka qënë një natyrë për të kërkuar ndim të kunata? Apo ka qënë thjesht një kafe zakonshme si që të regonë zonja në fjallë? Sepse nëse ka qënë një natyrë takimi ku gruaja shkon dhe kërkon ndim për atë që mund të ketë ndodhur, sepse flitet tashmë që ai personi në fjalë nuk e di, nuk kam siguri për këtë, po flitet që ka një tradhti bashkëshortore me një person që është më i ri, me 17 vjeçare dhe kjo e ka marrë vesh sepse është deklaruar tashmë, ndërkohë është nënë e tre fëmijëve. Pse ka shkuar te punata? Ishte një gjë që ndodhte në mënyrë të përditshme. Ishte një gjë e cila ajo ka shkuar për të kërkuar ndihmë, mbasi konsumohet një kafe. Kafja presupozohet që të rrisi adrenalinën dhe të jetë në një gjendje më optimale se sa në një gjendje depresive, nuk është sedativ. Prandaj janë ca gjëra që nuk më korespondojnë, por nëse dinamika, ajo që një gjë tjetër që do duhet bënë në diskutim dhe vihet në diskutim është që deri tani ne kemi më fe të thash. Pra kemi tash e them me çfarë kanë thënë familjarët. Nuk kemi fakte reale të një dinamike për të përcuar profilin e depresionit, po ta quanim kështu, për të përcuar profilin e të ndjerë. Jo, janë dëshmi indirekte, se po më saktëson rumana. Ne kemi një dëshmi indirekte që ne po. Një tjeshtë pashë theme, pra dëshmi indirekte. Se personi në fjalë ka pasur këto karakteristika, po nuk e dim. Ata thonë që së shidëmruar, familjarët e vendë vetë thonë që të ndjerës thonë që ajo ka qërë e dhënuar si psikologikisht, si fizikisht, në mënyrë të vazhduar, etjerë, dhe dhuna fizike dhe psikologike shkakton problematikat e shëndetit mendor, ku futet dhe pjesa angstit dhe depresion. Shkakton më së shumë. Një pyetje për Denada. Që ne nuk e dim profilin konkret. Denada, se ka një pyetje dhe pastori për të. Zonja Toqe, faleminderit shumë për shpjegimin profesional. Pyetja ime është kjo, a keni rastisur rastet të tjera kur një zonjë apo më shumë se sa një person ka mbritur në aktin e fundëm të terminimit të jetës si rjedhoje një tradhtie, pra nuk po them që kjo është rjedhoje tradhtisë, po a ka, pra si përjetohet në psikën njerëzore, tradhtia dhe e kombinuar me një sër faktorësh të tjerë që ju përmendët, a qonë drejt, ka pas raste pra që ka quar drejt aktit terminimit të jetës? Pyetja është shumë e mirë. Në fakt, aktet e tradhtisë, sidomos në familjet e ngjashme shqiptare, si që shkrajtuar dhe profili kësaj familje, sidomos edhe në familje që ka natyrat patriarkale, tradhtia konsiderohet një të kështim shumë i fort për femrë shqiptare. Sidomos kur gruaja në Shqipëri, në rastet të kësaj natyre, ku autonomia është shumë fizike, ku është i lidhur ngushtë me partnerin, ka një kushte edhe në tekst të jetës së përditshme, në dinamikën e jetës së përditshme, ekonomikisht, psikologjikisht, afektivisht, nëse do ta konsiderojmë kështu, divorci, ndarja dhe tradhtia de facto, tradhtia bashkëshortore është tashmë një divorc shumë i fortë emocional. Shumë i fortë emocional. Domethënë të mund të japësh këtë lajm një gruaje, nuk do ta konsideroj me njëtën dinamik nga përvoja që kam kur burri merr vesh që gruaja e tradhton. Por është një për gruan është një dështim shumë i madh dhe merret shumë personale dhe ndjenjat e forta të fajit çojnë në një depresion nga më i letit dhe tek më madhorit. Dhe dinamika që kryohet më pas gjatë procesit të zisë së mardhënjes që kryon në vazhdimësi guaja, është një gjëndje psikologjike e rënduar përsa i përket, në më thënë nga përvoja profesionale, flasë një gjëndje e rënduar përsa i përket dinamikës së mardhënjes së qiftit. Që tradhtia pa diskutim që jep një element shumë të fortë tash dështimi personal dhe si pasoj dhe ngarkesa me ndjenja të fortë a pari që qojnë dhe në marrëdhënie deprimimi angthi dhe deprimimi ose depresioni. Okej, pastor, megjithse kam pyetje për të gjithë në fakt, nuk ka shans që ne t'i gjejmë arsyen sepse është vetëvrarë një njeri, nuk shpjegohet,
nuk ka një arsye, nuk ka një motiv dhe në aspektin psikologjik nuk mund të themi që u vetvra ose kjo sjellje si janë vetvrase për këtë çrregullim si janë vetvrase. Në kjo gjë nuk ekziston për të përgjigjur pastor. Okej. Shëmsi. Në fakt një element tjetër. Po, po, shtoj kamera. Po, komentin e fundit që është unisa nga komenti i fundit që u bë. Zakonisht personat të cilët i japin fund jetës në të shumtën e rasteve lënë gjithmonë një mesazh. Bra. Dhe këtu mungon mesazhi. Një mesazh të cilin ne nuk e kemi. Të vetmi mesazh që ne kemi është të shkojë te vllai, po nuk kemi një mesazh. Në çdo kush në këtë botë ka një mision. Misioni më i rëndësishëm është misioni i jetës dhe misioni i lëndjes së gjurmë në këtë jetë që ti ty të është dhënë. Hakmarrja, Denada, hakmarrja mund të jetë një mesazh që donte pra në një farë mënyrë ta bënte kredit shoqin, për bashkëshoqin, ha? Erda, është të pa mundur të akmarë, të akmerësh duke marë jetën të fëmijëve të tu. Ka ndodhur raste, kam bërë dhe të tjera gra, raste të tjela për të akmarë. Unë nuk e përjashtova aspektin e elementëve psikotik të një lloj derealizimi të fortë në të krijuar, gjë të cilën nuk e kam në profil. Për momentin nuk kam elemente të kësaj natyre që të më tregojnë profilin e qartë që mund të kemi element të natyrës derealizimit ose natyrës psikotike, mund ku mund të ketë element të zhvendosjes së arsyes, nuk i kam. Por që të marrësh jetën e tre fëmijëve, bëja një llogari shumë praktike në kokën time dhe thosha si e ka bërë aktin, imagjinoja në mendjen time, dhe thosha si mund ta ketë bërë, dhe jepja disa variante, Siç mund si janë profesionistë, po siç mund ta bëjnë ata që merren me pjesën e arsyetimit mjekologjik, më falni arsyetimit të aty që merren me psikologjinë ligjore, të kriminologjisë. Të komentojsha të krijoja një skem ose një skenar. Është vrarë vet dhe kanë ardhur fëmijët nga mbrapa, po si mund ta bëj një 8-9 vjeçar që është gati në pubertet? Isha një qikë në dilemën që a do të ashtë, a jam bush do të mëndje një nëndë vjeqari ose të vjeqari që të vrasi vete, ta marrësh me vete. Pastaj tosha, do të nëshë rënd të mendoshë, po kur e mendoja në skenar në kokën time, tosha si e ka bërë, mos trasin për poshtjen dhe për kujnë e vogërë, po si e ka bërë, akti ka hedhur një fëmijë, pastaj kur e ka bërë këtë gjë, gjatë rrugës, e ka rimenduar, ti mund ta bësh një akt, ose është vetëm të shikosh mirë që të ikën nga duar. Kam kaluar. Të nësh traumë në vetvete. Po. Këtë nuk arrit dot të jap një shpjegim, janë ngjarje që ndodhin pa diskutim, por janë shumë të rralla dhe duhen parë gjithmonë një dinamik dhe dinamika e saj nuk ka qenë kaq nuk më justifikohet kjo pjesa e dinamikës së jetës së përditshme, por nga ana tjetër tregohet nga historiku i shumë individve të cilat vuajnë nga problematika të shëndetit mendor, që ka individ të cilat nuk i tregojnë e këtësi shënjat. Dhe kryesisht ata që vendosin t'i japin fund jetës, nuk mundohen t'i fshehin shumë, në mënyrë shumë diskrete dhe fanatike shënjat e depresionit. Deri sa japin aktin e fundit final. Po ka disa shënja në dinamikën e jetës së përditshme që janë të letushme. Tash, si që është pjesa e mbylljes, izolimit, mos funksionit, dhe mos në raport me fëmijët, në raport me angazhimet, përgjegjësitë. Ndërkohë që zonja në fjalë me disa element të thëna, gjithmonë me të thëna, kemi disa fakte indirekte që tregojnë që ajo ka qenë operative. Ndaj dhe ka disa gjëra që ende nuk më korrigojnë. E drejtë, falenderoj shumë, zonja Toqe. Na ndimove me analizën në tënde. Shëmsi, nga gjitha këto që tha edhe Denada, në fakt, nga këtë skenar, pra. E përshëndes Denadën për mënyrën e shpjegimit në pikpamje psikologjike, por duke u referuar e rasteve, kjo ngjarje, për posa saj që kërkon një analizë shumë të holësishme dhe një hetim të detajuar nga organet e drejtësisë shqiptare, por duke ju referuar disa ngjarjeve ekstreme që ka ndodhur në Shqipëri, unë më zgabohem e kam treguar dhe në këtë studio, se jam autori që jam marrë drejt për së drejti me hetimin e ngjarjes në Devoll
ku një 42 vjeçare e ka prerë me sopat këmbët, krahët dhe pastaj kokën, fëmijën 7 vjeç. Po, e mbaj mend atë rast. Ngjarje kriminale e kryer për hakmarrje ekstreme ndaj të dashurit. Pse mos ta mendojmë gjithmonë duke kërkuar ndjes opinionit publik dhe pa dash të vrasim për zdyti viktimën, nëse mund ta ketë bërë për hakmarrje, për t'i çuar një mesazh bashkëshortit që ka dhe kështu. Pra mesazhi janë fëmijët. Gjithmonë duke ju referuar nëse nuk kemi një person të pestë në këtë ngjarje kriminale. Pra nëse nuk kemi një person të pestë, po i qëndrojmë teorisë që është vrasja e fëmijëve dhe vetë vrasja për t'i çuar një mesazh bashkëshorti që nuk mundi t'ja mbushë menden për 2 apo për 3 vjet që ka patur probleme, por ka del në pa një problem tjetër që na lën na kthem përsëri të mendojmë, siç thot pastori. Nëse kishte edhe një tradhti tjetër më përpara, një lidhje tjetër. Disa tradhti, thonë. Po një tjetër, po nuk po themi të vazhdueshme, nuk po e bëjmë film me seri, po një tjetër. E ka përdiu, i dha mundësi vetës ta vlerësoi në kënd vështrim tjetër, t'u jap prioritet fëmijëve për shkak të jetës së fëmijëve, ndërhyri tek bashkëshorti për të rregulluar disa raporte, por edhe për ta kthyer në normalitet. Si ka mundësi tek vendimarrja, pra tek mendimi kriminal dhe tek veprimi kriminal, nuk pati as i kam në frena. Pra nëse pati kam në frena për të falur tradhtin bashkëshortore në rastin e parë, të dytin apo të tretin. Se pati kam në frena. Se pati kam në frenë në aktin final të mendimit dhe veprimit kriminal. Nëse gjithmonë duke kërkuar ndjes opinionit publik, por në mënyrë të veçantë edhe dy familjeve. Ne po bëjmë një analizë, ne s'po themi atë, s'po nxjerrim të vërtetën, ne nuk po bëjmë hetim apo gjykim. Absolutisht po. Ne po bëjmë një analizë dhe nëse nuk kemi një person të pestë, a do t'i shkojmë këtij mendimit që një person sado i tronditur në pikpamje psikologjike, sado i tronditur në pikpamje të shëndetit mendor, atje vuri këmbën në frenë dhe e fali bashkëshortin një ditë tre. Fëmijët nuk i fali fare. Pra kur hodhi mendimin kriminal dhe kur ndërmori veprimin kriminal nuk e ndali mbytyt parin, dytin, tretin dhe shkoi tek. Pra kjo a ka qenë mbase në kushte të tjera më të rënduara psikologjike. Po kjo është pra, momente, po këtu i mungonte. Kjo është zonjë Stoçe. Pra, kjo është dyshimi operative tha deri në momentin e fundit se ka dhe faza e gjithë. Do kishte një psikoz, do të ishte në vend rreth dhe do kishte dëshmi edhe. Do kishte dëshmi për shëndetin. Kjo është po është një mendim. Pse them unë? Dhe ndaj unë i heci variantit të dytë, që mbytja nuk është bërë tek ura e hekurit, ura e vjetër e bunës, por është bërë në një kthim ku nuk ka qarkullim, se atje s'ka qarkullim. Janë afruar buzë dhe nuk ka qarkullim. Pra është menduar mirë ngjarja, sepse u tha nga gazetari se edhe pse jemi në këtë orë, këtu përsëri ka qarkullim e njerëzish në orë, pastaj ka një ndriçim tet plot ura e vjetër e bunës. Në një projekt të ri është ndriçuar totalisht e gjitha. Kurse në pjesën e lokalit që thash unë, fundi i urës së re dhe midis lokalit nuk ka ndriçim fare. Çdo vetvrasje, se dhe në terapi ti e madh nëse se sa seriozisht e mendon klienti vetvrasjen pikërisht nga kjo skem. Nuk ka vetvrasje jo të mirë menduar. Pra gjatë gjithë kohës, nëse do testohet vazhdimisht me pyetje, po them pra, është mendimi kriminal. Vetë vitet ka llogarit, sa njerëz kalojnë, kur është pa njerëz, si mund të mos të shpëtohet personi që do vërtet që ta kryej aktin? Jo gjithmonë, jo gjithmonë. Jo për të bërë polemikë, di pse, se ishte një rast i fundit para 2 muajsh. Një zotëri, jo një zonjë këtë rast. Gjithçka në rregull, familja në rregull, për shkak se ai vuante nga depresioni. Edhe kishte hiqur dorë nga marrja e ilaçeve, del nga zyra, në orar pune. Pa i thonë dikujt asgjë. Madje kishte thënë po dal për një kafe, një shëtitje. Dhe kishte shkuar pranë një objekti që ishte ndërtim. Dhe aty kishte ishte dhënë fund jetësve. Po e ka pas me veten e jo me fëmijë. Po qartë. Po unë po e them këtë. Po. Dhe ishte mes ditës, ishte shoqëruar me njerëz, gjithçka, domethënë ishte skem makabre. Unë po e them këtë që në qoftë se kemi të bëjmë me një hakmarrje ndaj bashkëshortit, atëre kemi komplet një skenar tjera. Unë isa të thoja kështë se kanë dodur dhe rastet të tjera. Skenari është që kanë vrarë fëmijët, po s'kanë vrarë veten. Dhe kanë
shpjeguar më pas se ishte një fond që të vras burrin gjallë. Po pra të vras burrin gjallë. Ti çeri ti për që ai ti jetoj, që ai ti jetoj gjithë jetën së vet me këtë dënim. Me këtë pengun ka. Ky është mesazhi. Ai ti jetë ti jetë i vdekur për gjallë. Ti e di që fëmijët, burri do fëmijët, sepse ti kur ti mendon që burrit s'intereson as fëmijët. Po pra mesazhi që dëgjuar. Nëse nëse. Por edhe këtu, edhe këtu. Nuk kemi të bëjmë me arsye të shëndosh. Edhe këtu te ky moment hakmarrës i skajshëm për të përcjellë një, po themi, nëpërmjet kësaj vetgjyqësie, ti kryen një akt tjetër vrasës, sipas mënyrës sonë të menduar, ti je duke vrarë burrin, që ai mos ketë asnjë ditë të lumtur për kjo histori. Ta shoqëroj atë gjithë ditën e erës. Kjo është hakmarrë ekstreme. Kjo është hakmarrë ekstreme. Po kjo është hakmarrë ekstreme. Ndërkohë unë e shikoj që nga rastet që ne kemi trajtuar vetë, domethënë, unë e shikoj që arsyetimi njerëzor, psika njerëzore, hera herës, kur përballet me trauma të kësaj natyre, të këtij niveli, është vetëm një fije shumë e hollë që e ndan arsye nga mos arsyeja. Unë do ta shikoja në këtë dimension si një akt fataliteti pa fuqie, mbritje në një pikë të fundme të arsyetimit logjik, në rast se nuk kemi gjithmonë një aktor tjetër. Pra nëse nuk është një vrasje, okay. Nga jashtë. Por që në fund të ditës, a mund parandaloj? U mendoj që po, mund parandaloj. Si mund parandaloj? Mund parandaloj këtë tragedi dhe mendoj që këtu neve duhet... Kush mund të parandaloj? Të familja, disa, shoqëria? Disa momente së bashku. Janë një sër faktore që mund të parandaloj këtu. Duke nisur që tek personi më i afërt, i cili ka dëgjuar konfidimin, rrëfimin e këtij personi që në këtë rast pas ka qenë kunata. Pa. Nëse nuk ka një pastor apo nëse nuk ka një klerik apo nëse nuk ka një komshi apo nëse nuk ka një kafe rutinë apo një kafe ku ajo i ka kërkuar. Dhe kjo është një gjë që ka bërë problem në shkollë, ai kanë bërë bisedë me shokë. Dhe organet e prokurorisë duhet natyrisht që ta humbtojnë në detaje këtë situatë duke marrë në intervista dhe duke marrë individ pra që të pyesin mbi raportimet e tyre me të ndjerën. Tani unë po thoja që janë një sër faktorësh. Së pari, individët të cilët janë dëshmitarë okular, jo të mbrritjes në aktin e fundit, por të rrëfimit, të konfidimit, të raporteve problematike në familje, të gjithë kësaj situatë. Këta individ janë çelësa të cilët mund të ndërhyjnë në një mënyrë kuptim plot në shërimin e jetës një personi, në shpëtimin e jetës si dhe të fëmijëve të tij. Familja ka rol parësor. Sa do doja, nëse ai baba do të kishte pas mundësi dhe ai nëse na dëgjon sot, sa do doja që ai të insistonte për ta marrë bijën e vet nga familja ku ajo jeton. Për t'i dhënë asaj një mundësi që të jetonte me ta. E mbase diku disi një sër institucionesh të cilat fatkeqësisht janë në mungesë, jo se nuk ekzistojnë, por se nuk bëjnë punën e tyre për të asistuar njerëzit të cilët përjetojnë trauma. Ne sa herë kemi trajtuar në këto debate televizive gra të cilët janë dhunuar dhe kanë marrë urdhër mbrojtje ndaj nga bashkëshorti, por kanë qenë të detyruara të jetojnë brenda 50 metrave katror në të njëjtën shtëpi, në të njëjtin apartament me të dhe kanë qenë subjekti dhunës së vazhdueshme dhe madje kanë mbërritur në këto akte të fundme të vetvrasjes. Pra familja, institucionet, ekonomia, një ekonomi e cila, pra institucione në këtë rast, shteti në këtë rast, duhet të punoj në mënyrë të përditësuar për të mbështetur këto vajza dhe këto gra. Këto raste kaq delikate që lidhen me vullnetin familje dhe atë psikologjike apo me mungesën e prindërisë. Institucionet janë, por këto institucione nuk bëjnë punën e tyre. Unë po e them që aktualisht... I kemi dhe nuk bëjnë punën, apo si kemi fare? Shikoni, politikat pro-familjes, se këtu po flasim për familje, janë pothuajse zero në Republikën e Shqipërisë. Familje të cilat marrin mbështetje sociale, ekonomike, 28.000 lekë të vjetra në muaj. Imagjinoni domethënë se për çfarë diskutojmë. Familje të tëra që jetojnë në udhkryqet e kësaj jete në mëshirë të fatit. Gra të cilat ndjehen të dhunuara për ditë dhe nuk kanë asnjë mbështetje, asnjë për krah, asnjë lloj kujdesi, asnjë lloj institucioni që mund t'i japi mbështetje ligjore dhe ekonomike. Pastor, nëse do më lejosh, vetëm një fjali dhe ndërim. Në shoqërinë shqiptare, kur duam të realizojmë disa qëllime,
politike, ngrejmë institucione sa i numrojmë lukët e shtëpisë, pirun, fikat, ku voton njëri, ku voton tjetri, dhe e dim gjithçka. Për çështjet jetësore që kanë të bëjnë me anën sociale dhe problemet psikologjike, ne na mungojnë institucionet, na mungon dera komshiut, na mungon dera e vllajt. Çuditërisht vllaj për vllajn bëhet spion dhe shkon e bashkëpunon me partitë dhe i tregon ku voton ka interesat. Po pra, po pikërisht, pak do të shkem prapa. Pra, interesi. Shiko, un fal rastin konkret pa punëzhist, pra interesi, ata mbaroi, ata mbaroi si. Ka mbaruar interesi për të mbrojtur zërin. Kërkova leje sepse u tha që na mungojnë institucionet. Nuk na mungojnë institucionet, mungon interesi dhe këtu pajtohem me avokat. Ama Jo. Jam dakord, më fal. Dakord, më po ta mbaroj unë. Sepse po thoshte psikiatria, thos kemi vende. Ta mbaroj pra. Po ta mbaroj, po ta mbaroj. Interes ka. Ska, pra. Mungojnë dhe institucionet. Shiko, po të kishim mungojnë institucionet. Po të kishim interesin, ne do ta mësoshim diagnozën e të ndjerës, politika mbështet. Problematikat e shëndetit mendor të ndjerës. Kujdestarin nëse do kishte nevojë e ndjera. A ka nevojë për të ushqyer ajo me fëmijët e saj? A ka nevojë po pikë, pra do të mësoshin gjitha. Pra, ne na mungojnë, unë na mungojnë patronazhistët në këtë aspekt, në këtë aspekt. Mos. Pra, nuk jemi të kujdesur për të patur të gjithë institucionet aktive për ta kuruar këtë plagë të shoqërisë. Jo se nuk na mungon një spital apo një qendër. Seriozisht ti nuk ke as hapësirën fizike. Të me thonë, unë kam raste të vajzave për shumë që mund t'jenë dhe jetime dhe kanë një vlla të droguar që nuk kanë absolutisht asnjë institucion ku ta çojnë dhe shkatrojnë dhe veten e vet dhe janë kujdestare fiktive të vllajit. Apo ke vajza ose djem që kanë probleme të shëndetit mendor dhe thonë nuk ka vend në psikiatri. Nuk kanë ku të shtrohen. Dhe jam duke folur për psikoza, është ajo që edhe psikologja tha dhe që thuhet në përgjithësi. Nuk ka shansë që kjo grua të ketë qenë psikotike, sepse do dalë, sepse nuk ka nevojë të jeshe kualifikuar. Po, jo mëse disa raste publike janë trajtuar. Janë trajtuar, gëzhanë. Zonja to që ka një ndërgjë. Nuk ka reaguar as kush. Reagojnë. Për institucionë. Kur ka interese, reagojnë. Denada, po, ka një ndërhyrje, zonja to që. Po. Lidhe dhe matë që sa pastori, lidhe dhe matë që sa paraforsin. Gruaja shqiptare, faktikisht në dinamikat të kësaj natyre familjeje, nuk gjen stres tek familja prapë, logjike. Nëse gruaja kërkon tim, gruaja ime profesionale për vitesh në gjukat, nëse gruaja kërkon të ndim në familjen e vetë, për logjike, nuk e mërtë e këtën të sërish të gdunusti. I thoshtë që ti e ke familjen aty, dhe të ati dhe të ndrosh aty, edhe kura jo ankoshe që të nëjtë. Edhe kur babalarët dhe mamarët të përgjëna dhe tyra janë në djeni që të puna e këso, ato e këthejnë aty në bazë. Sepse jetesa shëtilë të favoristohen të përësisht jesa e burave që jetojnë të ashtu e familjën birëmika. Pash jetesa që egzistohen të katarë, për të pamundur që të rikëte dhe të përstitë, sepse përshkryson bash jetesa. Dhe kjo është pjesë e pjesë të temi të kulturorë, po në pjesë për të sëpërë egzistohen, objektisht. Kjo është kërë realitetit. Dhe krafë gjënde në një shpetër nëna, se kësaj natyre që janë të punën stafis, problematikave në familje, në të gjithë shtetit të kavallarë të tyre dhe të prindit të tyre, jo vetëm se ata nuk duan, po sepse ata nuk munden, sepse ata këshu e kanë krijuar të loj dinamike. Dhe kjo është shumë fataliste në sensin kur ti nuk gjenë mbrojtje dhe nuk gjenë këtë vlerën umane dhe të vetë familja jote biologike që i kanë edukuar dhe këta meshkuj për të qënë kaq dominancë të gratë të tyre, ekonomikisht, psikologikisht, që ata jam pjesë mbrojtjes dhe ata do jenë aty dhe t'jenë dorë të ati. Lemo pastaj të zbresim të institucionet, të sistemet të cilat nuk funksionojnë, të sistemet të cilat nuk kanë një part të qartë, si që tha paraforsi, ne e kemi shumë mirë të induktuar ku do votojmë, ku do shkojmë, ma di na i bëjnë të qarë dit pas dite që mos të harrojmë, na marrin çdo ditë të dhëna se si duhet ndodhi. Po kur vjen puna, tek shërbimet sociale dhe tek sistemi i këtyre shërbimeve sociale, to nuk egzistojnë. Nëse egzistojnë në letra, le ti mbajnë aty, po praktikisht
asnjë institucion, dhe kur them asnjë nuk ekzageroj, dhe nuk më pëlqen të flas në mënyrë një liste, po kështu është. Nuk ekziston një sistem i qartë që t'i tregoj këtyre grave dhe këtyre familje dhe ati fëmijë së mbitur që vuan këtë lloj dhune dhe këto lloj problematika se ku duhet shkoj, kë duhet telefonoj, ku duhet ankohet, ku duhet ta gjej mbështetjen. Cila është harta që e tregon se çfarë hapi i parë të parë do marrë kjo grua? Që edhe pse shkon tek ginekologu për të bërë një vizitë të thjeshtë, apo tek mjeku ai ta identifikoj që mund të ketë ndonjë problematikë dhe më njëherë, nëse shqetësohet, pa prekur konfidencialitetin t'ia tregoj një institucion i caktuar. Kjo do të thotë kesh një shërbim të fortë social që funksionon. Dhe shërbimet e fortë sociale kanë një alokim fondesh të jashtëzakonshme në vende që janë sociale dhe kanë një sistem social të fortë. Janë nga fondet më të mëdha që ekzistojnë. Gati 7 ose 8% e fondeve të buxhetit të shtetit shkon për këto shërbime sociale. Ku fëmia gjen direkte mbështetjen edhe pse është i mitur, gjen mbështetjen nëse do ketë ndonjë ankesë ku vetë ai me atë lloj naiviteti shkon dhe denoncon që tek familja e tyre ka dhunë ose ka probleme ose ka shqetësime të çana tyre. Tu nuk ka gruaja shqiptare, një nënë e cila strapacohet nga mëngjesi deri në darkë, tridhur tre kalamaj, tre fëmijë e vetme. Shpeshherë është e vetme, jo sepse e mohoi, ka burra shqiptare që merre me fëmijën. Flasim për këtë lloj dinamike familjare. U gati gati përjashtohen nga edukimi i jetës së përditshme të fëmijës, sepse merret gruaja me këtë punë. Ne ndoshta e dim a priori, po në praktik, ne duhet jemi koshien që gruaja shqiptare punon në një mënyrë të jashtëzakonshme deri në vetë sakrifikim nga mëngjesi deri në darkë për familjen e vet. Për fëmijët, për edukimin, për pastrimin, po flas për pjesën e jetës përditshme. Dhe këto nuk merren gati në konsiderat, pse i takon gruas, takon asaj, është legjitimuar tashmë, është e vulosur. Gruaja është pjesë aktive e këtij sistemi dhe mbas kësaj, ajo nuk ka asnjë mbështetje. Një nuk ka një sistem për mbështetjet. Jo, madje, fatkeqësia më e madhe, as vetë familja vetë biologjike nuk ka mundësi që ta mbështetë. Me që jemi dhe në fund. Denada, ka një pyetje Rumano, avokati për ty. Ka institucione që mbështesin burrat? Ka institucione që mbështesin burrat? Ishte pyetje. As grat, kur them familjen, është as grat as burrat. Të dyja bashkë. Dakor. Të dyja bashkë. Këmburin dhe kanë burrë, grat. Okej. Ka, jo, shiko, e plasim për ato grupe që janë të marginalizuara. Këtu nuk ka paragjykim ndaj burrave. Ne plasim për këtë lloj dinamike familjare ku ende kultura arkaike ekziston brenda familjes dhe gruaja konsiderohet si pron. Dhe ne flasim akoma që këto janë pjesë e këtij realiteti, se ne nëse vazhdojmë mendojmë që familjet shqiptare janë modernizuar dhe kanë arritur që të kenë këtë lloj barazie midis gruas dhe midis burrit, atëherë ne vëfshijmë realitetin e majorancës së familjeve shqiptare që janë përtej metropolit të madh, që unë do të thosha që dhe brenda metropolit Ike, jo më në Shkodër që po flisnim. Ne do flasim realitetin, nuk do flasim me të flojmë djelin me shosh. E qartë, e ngriti Denada në fillim të fjales së saj, tha, u mundova të bëja një skenarë, se si mund të kishtë ndodhur e gjitha kjo. Pra, janë hedhur në fillim fëmijët, pas taj nëna, apo fëmijët e kanë ndjekur nga pas, a ka ndo një pistë konkrete? Kjo ende nuk dhjetë, nuk është vërtetuar. Në hetim për këtë, apo... Në hetim, si pas grudit i morë, me dyshime, thuhet që nëna është vetë hedhur së bashku me fëmijët e saj. Edhe në deklaratën zyrtare të policisë, shtetit dhe prokurorisë, thuhet që nëna dyshohet... është para prake, kjo është dyshime. Para prake, nuk është e vërtetuar, nuk më ta themi këtë fandosh, në nëna mund tjetë... Teknikisht e pa mundur gjithashtu. Dhe u hodhe bash me ta u kape për dore, pra diçka... Ka shumë mister kjo historie. Dhe sidomos një nëmje qarë që është shumë koshend për qëfar në do. Është njoftim para prak. Mi, po ne nuk kemi dhe një diçka. Qëfar? Ne nuk kemi për shumë që kjo familje që ishte kaq problem, a ishte bërë pjesë e drejtorisë së shërbimit social të bashkisë, a ishte i evidentuar fundi. Sepse ne e trajtojmë ishin pa bugër që unë faktikisht, si që dëgjuam informacionin, që fëmijët ishin të veshur mirë, nuk ishin probleme se natyrë. Pra nuk ishte të shkurt, ishte bërë shqetësim si familje,
e shërbimit social në bashki, nuk kishte askush dieni për këtë problem. Pra, qoftë familja, pra Endjera, qoftë bashkëshorti, qoftë familja e të Endjerës, pra babaja, po vëllaja, po tjetë, nuk e kishin bërë problem. Pra, këtu kemi, të vetëmi gjë, kemi shkujdesjen e pjesës së familjes në raport me shëndetin mendorë. Pjesa tjetër pastaj, nëse do kemi mendimin kriminal dhe veprimin kriminal, është çështje e brendshme, të cilën element të ndryshëm e bluajnë ndryshe mendjen e tyre. Pra nuk mund bluaj unë mendimin kriminal ashtu siç e bluni ju. Dhe mundet që se u fol aty për se kurpini është këtë normale, në pikpamjet psikologës, kurpini i kafe, ti do jesh më ndryshe, më i qetësuar, jo më i agresuar. Për të kryer një vendim kriminal. Por kur ti e ke marrë vendimin se varet se sa faktor kanë ndikuar për ta marrë këtë vendim kriminal. Dhe pastaj nuk ndalohet gjë, ma pastaj mendon për detajet. Një analist shkurtër të deklaratës shkurtër, po para se të bëjë një pyetje të fundit. Alma më tha do iki një javë tek vëllai që të qetësohem. Pra kjo kishte një shqetësim. Po vëllai ku jetonte? Kishte veliri që do tonte drejt. Po do ikte edhe sonde. Pra do ikte sonde. Pra kjo pra është ajo. Kjo është ajo shkujdesja. Prandaj histori është mos analizimi sa dhe si duhet di personave në momentin final. Bashkëshorti në dinin ton ka qenë i papranishëm në jetën e saj emocionale, shpirtërore, në jetën e fëmijëve të tij sepse ka qenë i zënë me histori të tjera. Çështje të tjera, po. Tani kjo është historia. Kjo është historia, por që punata është çeles në zgjidhjen e shumë çështjeve të tjera. Dhe ndërkaq ikli nesër zhvillohet dhe ceremonia mortore e fëmisë së dytë që është gjetur sot e trupit dhe babai do të marrë pjesë atje. Ndryshe nga sot. Ende nuk e dim të fakt. Policia e ka lejuar në Mosgaboj, ka një deklaratë të policisë. Është kompetencë prokurorë, është kompetencë prokurorë, duhet të marrë, domethënë në mënyrë kategorike për asnjë lloj arsye. Nuk mund të sot nuk do ta kompenzojë që janë burgë. Edhe sot s'do ta kishim menduar. Sepse ne kemi lejuar sot ka ardhur dhe ka takuar politikan. Ja ku është edhe leja. Greg Beleri. Mendimin e regjistrit duhet të dalë. Ne lejojmë këtë për shkuar për varrimin e për sa kohë nuk është shpallur fajtor, për sa kohë janë dyshime të përcipta dhe s'kemi asnjë dyshim. Ne varrimin e gjyshes vet. Por s'kemi asnjë dyshim të arsyeshëm, nuk kemi asnjë provë. Po mirë, duhet ta vërojmë. Ta penguar pjatë. Është normale. Edhe babai do të shkëtë varrimin e fëmisë tik, patjetër. Shkëtë normal. Shpresoj që gjithmonë do ndalim edhe një herë kjo që thash më përpara që gjykata dhe prokuroria gjyqtarët dhe prokurorët janë shumë të ftohtë, shumë të ndjeshëm krahasoj kësaj historie, që është një histori shumë e rëndë, por që ata nuk duhet të gjykojnë edhe të kërkojnë vënë në një drejtësi mbi bazën e trusnisë. Trusnisë që po ushtrohet. Që ushtrohet nga shoqëria, opinioni publik. A është gjithë shoqëria që e trajton këtë rast, ata duhet të bazojnë ligjit dhe rrethanave në të cilat kanë ndërtuar dosjen hetimore të përcjellë për para gjykatës në dosje gjyqësore, tashmë, e cilat do të trajtohet nesër nga gjykata, të kalojnë atë pragun ose të mundësin që ata kanë për ta trajtuar vetëm si një çështje të thjeshtë apo një çështje kalimtare të radhës, pra mos të trajtohet si të tillë, po të japin një rëndësi vendimtare, sepse të tilla raste bëhen precedente gjyqësore. Të tilla raste janë në po kthehen në precedent më pas, pa, për raste të tjera të ngjashme që. Pra, duhet të bëjmë një vlerësim të rrethanave, edhe pse nesër do të gjykohet vetëm dyshimi mbi këtë ngjarje, po ata duhet ta tej kalojnë veten, duhet të dalin për te vetes tyre në trajtimin e kësaj çështje. Sigurisht, siç e thash edhe më parë, unë nuk do doja që të isha në pozicionin e atyre, por dhe ata nuk duhet që të mbulohen. As avokatit pa diskutime, edhe ka një rol shumë të rëndësishëm në përfaqësimin e palës. Por nuk duhet thjesht që të ngelen në qasjen e tyre që kanë kashi çdo lloj çështje dhe ta pranojnë sy mbyllur azi. Thjesht sa për të kaluar radhën. Kjo është një çështje shumë sensitive me një interes shumë të lartë dhe ky interes i shprehur nga të gjithë mediat, nga të gjithë publiku, nga të gjithë profesionistët, nga të gjithë panelet, nesër nuk duhet kthehet në një arsye që gjykata të vendosi kundër ndërgjegjes.
Pra nesër duhet të prevaloj ndërgjegja, duhet të prevaloj fakti, duhet të prevaloj në provat për para asajt që duhet, ose që pritet nga ana e gjykatës. Pra nuk duhet kemi thjesht një vendim rutin, për duhet kemi një vendim të drejt nesër. Pa mos, as mos të ketë vrasje për zdytit viktimave. A diskutim, nëse ka diskutim, ne i nderuar, ne flasim për ato çka kemi dëgjuar, në dosje mund të ketë më tepër se sa nga ato që kemi që dimë ne. Kështu që nëse ka më tepër, ata janë profesionistë, ata do ti diçka të fundit nga ana ime, unë do thoje që ky atentat që i bëhet jetës, po flasim për 4 jetë, 4 lule të kputura, të cilat meritonin të jetonin, të vijonin udhëtimin e tyre toksor, familjet që do të krijonin fëmijët, më te është përfaqje dobësisë tonë. Dobësisë tonë shoqërore, dobësisë tonë për ndërtuar shoqëria dhe shteti, për ndërtuar institucione, gjithë nga një mesazh. Institucione të qëndrueshme të cilat me politikat e tyre mbështesin familjen, mbështesin fëmijët, mbështesin gratë, të cilat në një moment diku apo dikur janë të brishta, janë gati për të kputur. Ne duhet të asistojmë. Jeta është e shenjtë dhe është e çmuar dhe me çdo çmim duhet të mbrohet. Okej, okay, me këtë mesazh në fakt dua ta mbyll dhe shpresoj sigurisht që ishte pak e vështirë për ta diskutuar për sa kohë që nuk kishim shumë detaje rreth kësaj ngjarje, shpresoj që dalin në vijim, po ç'është më e rëndësishme, këto janë ngjarje që duhet të jenë një këmban alarmi për të gjithë, pra, se nuk është çështja do zbardhet se kush e ka bërë vrasjen dhe më pas vetvrasjen, a ka faj bashkëshorti, nuk ka faj bashkëshorti, po çështja është më komplekse. Por presim ngjarje të tilla për të reaguar. Ngjarje të tilla për të reaguar, pra, për të faktikisht shëndetësi e themi gjithmonë dhe prapë përfundojmë po njësoj. Presojmë të jetë fundit kjo. Zoti Romano, të falenderoj shumë, pastor, shumë faleminderit, Shëmsi, të falenderoj dhe ty, Ina, shumë faleminderit, Igri gjithashtu që na u bashkove, Denata, të falenderoj dhe ty, që u bashkove në këtë pjesë të dytë, bashk takojmë nesër në orën 21, si gjithmonë, natën e mirë. Natën, Denata. Natën.